Shqipëria meriton hapjen e negociatave dhe pik. Deklarata u bën nga raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Flenkenstein gjatë një konference me gazetarët. Të gjitha gjërat që kemi kërkuar janë bërë. Tani Këshilli natyrisht që do të shikojë që në këtë periudhë deri në qershor korrik që ata do të takohen. As qeveria dhe as parlamenti në Shqipëri të ndaloj së punuari. Kjo do të thotë se procesi i vetingut duhet të vazhdoj. Lufta kundër krimit të organizuar duhet të na tregoj rezultate. Jam i sigurt se parlamenti nuk do të ndryshoj mendimin që ka, por që do të shtyjë dhe nxis sa më shumë të jetë mundur, dhe këshilli duhet të marrë një vendim që duhet ta kishte marrë më herët. Sa i përket situatës ku Shqipëria prej 8 muajsh nuk ka një gjykatë kushtetuese, Flenkenstein, duke folur në mënyrë kushtore, skenarin e komentoi si jo të favorshëm, por jo të pasgjithshëm. Ne nuk do të na pëlqente situata, por nëse ju e keni një problem të tillë aktualisht, mendoj që gjëja më e rëndësishme që duhet të bëhet është që të zgjidhet kjo situatë dhe antarët e gjykatës kushtetuese të mund të zgjidhen dhe të kemi një gjykatë funksionale. Nëse nuk ekziston një gjykatë e tillë, situata nuk është e mirë. Megjithatë, ne e dimë që në këtë proces mund të ketë një efekt domino dhe ndoshta nuk funksionon që të gjitha masat të merren në të njëjtën kohë. Nuk e shoh si një problem që nuk mund të zgjidhet së shpejti. Sa i përket projektimit në shtetin gjerman të një situate si ajo për të cilën akuzohet kreu i Bashkisë Durrës Van Gjushdako, Flenkenstein gishtin e drejtoi nga gjyqësori. Në Gjermani ne kemi zyren e prokurorisë dhe nëse prokurori identifikon të tilla raste, deputeti shkarkohet. Dhe nëse bëhet fjalë për deputetin që ka miq e shok, është më e vështirë, por ndaj kemi gjyqësorin dhe nëse rezultati është i qartë, ti nuk mund të jesh deputet, kjo është e sigurt, ndaj duhet që prokuroria të bëj punën e saj. Për reformën zgjedhore, vlerësimin e shprehu për dy bashkëkryetarët e paralajmërimin për shefat e tyre. Do ishte shenjë mirë që në këtë çështje kaq themelore të arrihet një dakordsi. Jam i lumtur për përpjekjet për marrëveshje për bashkëkryetarët dhe shpresoj që ata të mos lihen në mes të shiut nga dy liderët e tyre. Nëse parlamenti nuk do të arrijë të votojë ndryshimet në kodin zgjedhor edhe këtë sesion parlamentar, kjo nuk do të ishte fatale, por sigurisht do të kishte një kontribut negativ në diskutimet që do të zhvillohen lidhur me çeljen apo jo të negociatave me Shqipërinë, përfundoi Flenkenstein.